Kjo mund të jetë fjala vjen. Edhe një strategji. Me bulletin e imponuar nga dakor nga doktori po duash. Jo, nga doktori, nga partia kryesore e opozitës. Tani, pastaj u njoftu. Çështja, nëse po analizojmë opozitën këtu tani. Opozita është analizojmë situatën, dhe opozita është pjesë e saj. I ka më të larta tani apo një vit më parë, kur ishte në parlament, dhe Edi Rama i bërtiste atij. E din gjithë një vit më parë. Ai rrinte me kokulur. Unë mendoj që kuotat politike të opozitës janë më larta tani. Po s'është më mendosh, më thon. Dyshoj që opozita ka sakrifikuar mandatin në parlament dhe pushtetin vendor për sensibilizuar opinionin edhe faktorin ndërkombëtar për të pasur një garë, po them finale, të ndershme, pra zgjedhjet e ardhshme që unë mendoj që do jenë në vitin 2021, për militantët ose për vajtësit demokratë, unë mendoj që do jenë të zgjedhjet parakoshme, kjo nuk ka rëndësi kur do jenë. Por unë mendoj që në altarin e zgjedhjeve të ndershme, në altarin e kërkesës zgjedhjeve të ndershme, Lulzim Basha dhe të gjithë ata që ju përmendët kanë sakrifikuar një mandatet e deputetit dhe zgjedhje pjesëmarrjen në garën vendore, në pushtetin vendor. Do të japim dhurat se shndrojmë të pjesë. Ka një shifër shumë interesante që i ndryshon perceptimin e gjërave dhe bën të mundur hyrjen në betejë me Edi Ramën kryeministër, që nuk është fundi i botës. Edhe nuk është fundi i botës. Ja, edhe Edi Rama prit. Jo, nuk kam ndryshuar qendrim. Unë mendoj që opozita ka bërë gjën e duhur në dy raste, qoftë duke djegur mandatet, qoftë duke mos hyrë në zgjedhje, sepse opozita është rrugën e fasadë dhe po shuhej praktikisht. Tallë Edi Rama atje me ca vetë aty në parlament. Nuk është fundi i botës, marr shpesh zgjedhje me Edi Rama. Prit, jo, ta shpjegoj pse. Ta vazhdoj mendimin. Jo, dhe pse ndryshon, pse kjo nuk ishte e vlefshme për 30 qershorin? Nuk ishte e vlefshme sepse 30 qershori provoi që Edi Rama nga pikpamja, po e përdor si metaforë, jo për individin, ka ngelur një dordolec politik që populli, një kufon politike, populli nuk e kanë ndjekur nga pas. Ato zgjedhje janë në masën 13-14% dhe mendoj që KQZ-ja ka punuar shumë për të rritur shifrat. Kanë hyrë atje thellë në ato që bodrumet atje dhe mërë thasë qojnë kërë ministri, kuptimin metaforik. Kur keni fitu 85%, se shkoni të fitu në futik. Êshtë e mundur një masët malë që e ka dështirë që Edi Rama ta manipulohë. Këtë nuk e dhe. 30 qeshorë ishte testi, ishte prova. Dhe thënë, u pa, jam dakord me Lulzim Bashën kur thotë që socialistët vetëm nuk urrahen me njëri tjetrin edhe këtë. Po normal se me këtë rish. E çun për merit raporti ose BE, ose BE o di. Çdo gjë tjetër ajo ditë ka qenë një ditë e turpit kombëtar. Dhe unë jam dakord me Erlin që opozita ka tjetër perceptim. Sot opozita është faktor pavarësisht se s'ka asnjë pushtet në Shqipëri. Është faktor tek ndërkombëtarët, është faktor edhe në shoqëri. Pra nisi fitoi opozita. Erjon. E zbulon çfarë do mendoj duke parë sonë ndarje dhe nesër i bëu vendime. Flitet për krizë për ditë, gjithë shoqërinë shqiptare. Edhe po kush mos e Tiranë po rritet ekonomia me 10%. Këtë perceptim edhe këtë gjërat fare perfekt. Këtë do të thonë këtë krye temë ka futur opozita në shoqërinë shqiptare. Pra opozita është pjesë e diskursit kombëtar. Ka futur konceptin e krizës, patjetër duke bllokuar rrugën, patjetër që astirin e ka çuar krizë. Jo, krizën duke bërë protesta kot, duke djegur, patjetër që me qendra fjalë për astirin tani. Patjetër që ke dekurajuar investitorët. Ai ka qenë një projekt korruptiv i qeverisë dhe ju i dini për zot të përmendet Sokoli. Patjetër që ke. Të lutem, patjetër që ke dekurajuar. Si do të shkoj fati kësaj unazës. Ti shpjegoj me radhë. Edhe teatrit, po. Edhe teatrit. Jo, unazës një herë se kanë ato njerëz që kanë jetën e tyre, kanë shtëpia. Ju thot, fal opozitës, u kuptoj që ka krizë. Tani, nëse ti shikon të Bankës Botërore, të FMN-s, po Shqipëria po rritet. Po ka krizë. Shqipëria po rritet me krizën e vjedhjes, së zgjedhjeve, edhe nuk ka zgjedhje të ndershme. Çështja është që te evidentoj opozita. Unë dëgjova, kam 3 çerë korë që vetëm dëgjoj. Po tani do të mlinë se më një duk konsiderata. Ju mendoni që 3 çerë korë njerëzve, ju mendoni që shumica njerëzve ka hallin apo bëhet apo s'po bëhet Lulbasha kryeministër, e kujt çuan këta mandatet. Ju si opozitë, po nuk folet për hallet e njerëzve. Ju nuk folet për shkollat, për kopshtet opozitës. Mirë, më që por le të themi ideolog, kauzat ideologët tyre. Kauzat e opozitës, unë kam mbështetur se i quaj të drejta. Kur ti ndez televizorin dhe shef Edi Ramën, ti mund të urresh Edi Ramën. Po je duke pa sot ishte ke aeroporti i ri, para ditë ishte ke shkolla re, dje ishte një aeroport me Merkel, një sekondë se ti shpjegoj. Aeroporti Rion sikur për Europën ka 4 vite është një herë. Po duhet të them diçka më. Si puna negociatave që ka bë komision e fetës 4 herë. O të lutem, më lirë ta mbaroj. Pra, ti mund ta duash ose ta urresh Edi Ramën, po sa herë që je duke e parë, duke zapuar, është në një vend ku po ndodh diçka. Ndërkohë sa herë që je duke parë Lulbashën, është vetëm duke fol për vetën e vet. Pra, ku janë votat e mia, kur do bëhem un kryeminist, nuk flet fare për hallet e njerëzve. Ti mund thuash ligjërata që bëri Edi Rama sot për 10 studentët e mirë të IT-s që shkuan në Istanbul, s'minteresojnë fare se un jam këta 10 studentë. Mund ta thuash këtë. Po se mohon dot që kur flet ose kur është diku po ndodh diçka që në një mënyrë apo në tjetër o përfitojnë 10, o 100, o 1000, o 1 milion vet.
Ndërkohë kur ti shkon lulin ai flet vetëm për hallën. Kjo është pjesë e strategjisë komunikimit të lindjes në lidhje me plot. Strategjia s'po ju funksionon. Gjë më mirë tani. Po argumenti, po nëse më lejon. Argumenti është që Basha në denoncime ka qenë brillant. Ai nuk ka qenë ndoshta kaq brillant, nuk ka qenë kaq brillant ndoshta në prodhimin e ideve alternative, por në denoncime ai ka bërë maksimumin. Nuk do të bër atë mori denoncimesh me fakte dhe në mënyrë të përqendruar tu t'i japim Cezarit çka kanë Cezarit. Sot ndoshta shumë nga këto çështjet e përfolura dhe që i ka dalë Boja nuk do flisim dot. Nëse... Por ka një gjë dhe tjetra, nivelet e marketimit që ju keni si kryeminist Rama dhe ti vet, që keni jeni perfekt, jeni për tu marrë shembull se si marketoni çdo lloj guri që lëvizim ndër. Po patjetër. Pra, janë dy gjëra prinse, janë dy gjëra ndryshme. Marketingu s'është vepër penale. Jo, nuk është vepër penale, është thjesht spekulative në çik, por nuk është kjo çështja. Nuk jeni dyshëtarë në kohën e Lulbashës, kryetar bashkie. Në 4 vjet më thonë një shkollë të re zero nga themelët. Në 5 vite un kam nisur çdo shtator me shkollë të re. Tani ajo sotmja, ajo si marketing, tham ja ku shkolla re, është për 600 nxënës, janë këto instrumenta, është kjo palestër, folëm dhe pra, do të thuash sekondë, kjo është tregu publike. Tani, të lutem, sigurisht më kur s'ke punë për treguar, se po ishte Lulbasha, një punë të suksesshme në bashki, do e kishim dëgjuar zë, do thoshte, siç bëra atë punë në Tiranë, një sa ta mbaroi, të lutem. Po do të jap unë dëgjoa tre çë rekorde. Asu ndryrë, unë sfola aq, po s'ka problem. Jo, po të lutem. Unë vetëm mora pjesë debat tre çë rekorde, vetëm shikoja ku rrifte tema. Tani, nëse Lulbasha nuk është prandaj them unë them shpesh nuk e bën dot vezën e Tiranës. Po të kishte bër 2-3 vepra në bashki do thoshte, "Ej, siç bëra këtë shkollë, do bëj gjithë arsimin." Po s'bëja si shkollë tre. Ne ku mund citova 5. Tani, siç bëra këtë kopshtë të çerdhe, kopshtet e çerdhe i kam gjetur me kapacitet 30% nuk i çonte njerëz që ishin si burgje. Siç mbolla këto pem, smolli një pem. Po një sekond, Erion. Siç bëra këtë këndë lodrash, kemi bërë 50 këndë lodrash, kishin kulozën fëmijë. Ta bëjmë, ta bëjmë. Një sekond, sa ta mbaroj? Sa ta mbaroj? Ishin pushat. Një sekond, sa ta mbaroj? Un kam. Sa ta mbaroj? Për etike, më fal, Erion. Një sekond, sa ta mbaroj mos jeni 3-1. Po mirë po se. Po një 3 të djathtë me një të madh. Po jemi nuk jemi ball për ball për këtë çështje se sa ta mbaroj. Pra, po kishe vendosur ti një etalon dhe t'ju zgjoje njerëzve ëndër një imagjinatë, pra t'ju vizatoje një vizion se si do ishte qeverisja e Bashës, njerëzit do thoshin se kjo ndodhi me Ramën. Pra njerëzit pan çfarë punë bërin në Tiranë, thonë, "Ej, ky siç e bëri Tiranë, lulli siç pastroi Lanën, do pastroi Shqipërinë. Siç pastroi parkun e Rinia, do pastroi edhe qytetin tim." Dhe po të shikosh, po mishurohet kjo në bashkitë reja. Ndërkohë, kur njëri, po ta them sa ta marr. Kur njëri shkon Lulbashën, njëri thotë, "Ky ka tërë jetën flet vetëm për veten e vet. Ku janë votat e mia? Ku janë mandatet e mia? Ku janë fitoret e mia? Un, të mia. Dhe një njerëz i thjeshtë që shef Lulbashën thonë, "Ora, ky kur do flasë një herë për mua? Kur do flasë për ose kur ka bërë ky njerëz diçka për mua që unë dambë?" Tani jo vetëm kaq, po mori në qaf, mori në qaf dhe gjithë deputetët e tjerë. Pra, më fal. Kur ti je udhëheqës, unë kam këtë detyrë. Koli ka këtë mision. Koli në këtë sa ta mbaroj, e fundit. U largum. Sa ta mbaroj. Koli në këtë tavolinë është udhëheqës. Kur Koli bëj pyetje, gjë e parë që ne hamëncojmë pavarësisht bindjes është ky e di ku po e çon bisedën. Pra ti i beson thuajse verbalisht atij që po nget këtë muhabet. Tani kur ti je një udhëheqës dhe ti thua se ashtu është, se është i plan, se un siç ke folti me deputetët, kanë folur me kryetarin e bashkisë djathtë. Unë kuptova thelbin. Dhe ai tani kur i thua një e fundit. Kuptova thelbin që ta ndaj. Dhe njerëzve më të afërt. Ti thu, ashtu është i muhabet se ja kanë folur se ashtu me Gjermanin, me Amerikanin, se kështu Brukseli ja do vishti ja të ke për ta pa. Fillimisht mos u regjistroni. Pastaj fillimisht mos shkoni votoni. Pastaj mbani zyrat mbyllur. Pastaj, po jo se kanë folur me ta. Po ndaj. Po mirë mase është komplementare. Dale bini kafe dhe e themi pastaj, po se duhet ndërhyr për atë që ti fal. Do ta lë. E fundit, pra është komplementare, pra siç ke folur me deputetët që janë bopi Shmane dhe kërcein nga Belaja, ka folur kryetarët e bashkive që thoshin Orion. Pa u sjell Satan, prandaj thashë s'ka protesta. Ja Groni kuptoi fare mirë pse e pyeta. Se Xhelali më u sjellsin e Kamzës, kur ti shikon se më pyetët për teatrin, po kur ti shikon që këtu është Lulbasha, këtu është drejtori i sjellsit të Kamzës, që nuk është ardarsi më i madh dhe nuk e dinte ku bindet teatri, po mos ta kishte orientuar partia. Si ishte ulë një herë ke teatri. Pra, arsye pse po të pyes, pse s'ka protesta, është se asnjë njeri që sishte në borderot Partisë Demokratike në bashki, nuk frymëzohet nga Lulbasha, se nuk shef ëndrën. E një gjëje që e bërin Tiranë dhe që do e bëja kohë më të madhe Shqipëri. Shikoj, shoh. Erjan, të lutem. Një sekond, vetëm një sekond. Mbroj Partinë Demokratike. Jo, nuk është, unë nuk jam në listë. S'ka lidhje fare. Unë nuk jam në listë, Për hir të vërtetës, që unë të vërtetës time. Ka sot që ajo që marka i thotë marrë pjesë zgjedhje edhe me Tiranën këtu. Jo, po sigurisht e tha. Erdhi ke mendimi bindjes demokratike. Ose ka fol 30 qershor. Një sekond. Jo, 13 tetor kemi garantuar kurse 30 qershor. Po çfarë garanci? Çfarë garanci ke 30 tetor? Duhet të shpjegoni gjë zoti Velia
shumë fundamentale. Kur flet Basha, kur flet Basha për njerëzit që thotë ti nuk flet. Flet në 2-3 momente. Basha flet për njerëzit në momentin kur denoncon PPP-të famshme që janë vjedhje skandaloze ajo e rrugëve. Po mos i kishë bërë PD ato sot. Ajo e rrugëve të Balldrenit, rrugët e tjera miliona 20 kilometra, 20 milionë për kilometër. Rruga e Balldrenit. Flet për njerëzit sokol. Rruga e Balldrenit e PD-ja e morën me fjalë Rodina e Lara e çon prokurori. Po Lara. Flet për njerëzit, flet për njerëzit ku denoncon. Po si flet për këtë vepër ato. E di si flet për njerëzit. Denoncon projektin e kanabizimit në Shqipëri, është projekt politik më skandaloz që ka kaluar këtu. Në modernitet. Shiko, ka i për... Flet për njerëzit, Rudina e Dari e çoi flet për njerëzit kur denoncon vjedhjen pa di penale. Sokol, flet për njerëzit kur denoncon shitlerin e votës që është gangrena më e madhe e demokracisë shqiptare. Donator vetëm, jam vetëm çfarë pyetje bën. O, mund të bëj Ulbasha pa di penale. Pra, ai astiri ka fal makinën. Ti ju më thoni mua që ka konflikt interes. Ai çfarë do bëj pa dinaj donatorit vet? Ai ka sugar daddy, kujt i ka sugar daddy si botë? Po lëre të në emision kush i ka fal kujt çfarë? Është tjetër debat. Po hym që di. Po unë mund të hym. Ja mund bëni çudi për qytetin. Mund ta lësh 2 sekonda, duhet ta sheroj. Po më ndërpret. Jo pse më të rrugën ditë vetëm 20 minuta. Fare unë kurrë se shpresoj. Jo, nuk do. Gjithmonë për ta thënë. Një devijim nga kjo agron. Po kur sikë nga zgjellët, mos sikë nga se kemi edhe. Jo, nga emocioni i nga zgjellët. Ky është dyshimi. Të fjalë se është një respekt. Tas ri PPP që se lutem. Po agron. Por mua është e rëndësishme. The një mori gjërash edhe me interpretime të përkatëse për Luzin Bashën është gjykimi yt. Un kam punu 2 vjet me atë njerëz dhe nuk jam në list në asnjë nivel, as ai që tha agroni dhe as dhe i kam të cilësisht ta them. Un vet me 2 vitet e para, un kam parë çfarë punësh nën Rrogoz, që ti njeh mirë se ti di fare mirë punë të bashkisë, janë bërë në të gjithë lagjet përreth Tiranës. Me instalime, me gjëra nga gjitha llojet. Edhe sa projekte janë lënë në tavolinë ditën që ne kemi hiku nga ajo bashki. Sa projekte janë lënë gati dhe me financime përkatëse. Pra, por 2 vjet që i dytë ti e di fare mirë që u bllokua buxheti siç kishte dorë po bllokua buxheti me qeveria qendrore 2 vjet po bllokua pra se unë kam qenë si drejtor dhe s'kisha mundësi të bëj aktivitete pra të i japim Cezarit çai takon Cezarit nuk është se ai pati kushtet optimale për të bërë dhe punë të marketume se nuk fola kot për marketimin nuk dinte fare ta marketonte këtë punë dhe hyri Tiranës me themelë mos marketoi Tiranën mos marketoi opozitën pa opozitën si thot marketimi me një mos ku fare me që më foli po jo atë pasoi unë aty u nda një mendim që e shpreh atë që par për sa i përket punëve në bashkinë Tiranës në atë kohë që pati në dispozicion bëri shumë punë me themel të cilat i ke vazhduar me shumë mirë i ke vazhduar ti më mbrapa dhe shumë mirë ke bërë dhe ti e di fare mirë cilat janë kështu që ti themi unë mendoj që çat vërteta duhen thonë. Dakor, dakor. Ne themi këto të vërteta. Pyetja që kam është, çai takon? Pyetja që kam është, cila prej këtyre të vërtetave e frymzon një njerëz që dalet mbështesë Luzin Bashën sot? Më thua një të vërtet kur thuhet ky i shkon punëve deri në fund, pse thu dot? I lë punët në. Ajo që frymzon. Ky është një njerëz që është i aftë për lider, jo se qartazi ishte duke improvisuar, paktën me miqtë e mi kryetar të bashkive të djatha. Ky thon ky njeri improvizon, çfarë thotë ditë, sa thotë ditë tjetër. Atë do të përgjigjen për. Tani, a ky është një njeri që ka lidhje? Jo, ky gënjente për gjë. Bëj pak më të shkurtër, as i lidhur me demokracinë, as vend, as harros kryetar që patos. Jo, ka lidhje me kryetar, nuk po bëra vendime të vështira do vaje. Janë vendime të vështira që kanë shkundur shoqërinë shqiptare. Dikush do ishte mirë. Por edhe njëri që bën harakiri, vendime vështira është i jep fundjet të statit. Jo, nuk është kjo. Fakti që është vendim i vështirë, nuk do të thotë që është vendim i zgjuar. Jo, jo, vendime historike. Harakiri politik. Sistemin politik. Si harakiri, si vetvrasja fizike është një vendim shumë i vështirë. Kur robi vendos vras veten, duhet të jetë vendim i tyre. Po është më çdo të marrësh vendimin e drejtë, se morin qafi për të lutem. E ke është ka thënë se duhet të marrësh, se duhet të shkon bëhet vonë më që po ata do të PD-ja. Pastaj duhet një vit, pastaj duhet dy. Unë do kisha dashur shumë që sot. Nuk kam asnjë interes të më rik më këmbën ata, po them Shqipërisë. Ky lloj leadershipi si thotë asgjë. Unë do kisha dashur shumë që sot opozita shqiptare në tërsinë e saj të ishte e prirur nga një model që ta frymëzonte dhe të hidhte këtë qeveri që është. Dhe ajo që është më e rëndë është kjo, që sot ka një volum shumë të madh pak kënaqësi nda kësaj qeverie dhe po vjen jo nga frymëzimi, po vjen nga keq qeverisja deri në palc dhe ajo do ta çoj në rrëzim të qeverisë. Por do kisha dashur shumë që të kishte modele frymëzuese, të cilat ndoshta dalin rrugës. Por një gjë është e sigurt, që pak kënaqësia dhe ju e mbuloni vetëm aparencë, e mbuloni vetëm me marketing. Kjo është e vërteta. Tani po kthehemi tek qyteti se jo, mund ta vetëm ka për zemër në. Po më qejë Alejova. Bëjmë batutë do t'ia kthej përgjigjen. Bën. Unë them që jetojmë një kohë ku nuk mjafton vetëm ta bësh histori, por duhet ta thush histori. Dhe unë besoj që ajo ku ne ham bukveç, është që ne
Patjetër që dim të bëjmë punën, po dim të themi. Nuk kemi fare të pagabushëm, edhe sa mirë që kemi pasi qasje. Kjo nuk është një qeveri që thot filanin mos arresto, siç bëjmë me gardistët atëre, po sot kanë ikë ministra që janë në gjykim, kanë ikë deputet, kanë ikë kryetar bashkie, janë arrestuar njerëz, janë arrestuar deputet. Pra, atëherë nuk duhet të arrestojë gardistët. Qeveri që po zbraz vendin e rion. Po zbraz vendin nga njerëzit. Po flet me kryetar bashkie që po shtohet me 80 veta në ditë, nuk e di për kë referohesh. Po zbraz vendin. Patjetër, nëse ke qenë, nëse ke qenë, të lutem. Po jo, pra. Po patjetër më të hapi që baptore nuk funksionon, po po të bësh qoftë tek ty mi funksionon. Bizneset në gjithë botën hapen dhe mbyllen sipas gjë. Prokurorisë e din që intervistohen, nuk pyeten. Të lutem, të lutem. Kështu që në fund të ditës shifen shifrat. Realisht. Unë shoh shifrat të Tiranë, të rritjes ekonomike, të punësimit të Tiranë, vetëm industria e ndërtimit të Tiranë që gjithë anatimojnë ka punësuar 25.000 vetë sipas instatit, që ishin gjithë me matrapik të Partizani pa njohur. Pra, në fund të ditës ne mund ngrim sallat sa duam, po njeriu bën llogaritë vet. Gjërat janë më mirë apo janë më keq? Gjërat nuk janë perfekt. Do donim të ishim akoma më mirë, po janë dita me natën. E morëm me zero rritje ekonomike, sot është 4.5 Shqipëria dhe është 10-11 Tirana. Tani, ju më thoni po zbrazet vendin. Unë jam nga ata që ika. Tiranës janë problem, nuk e di. Unë jam nga ata që ika. Unë jam nga ata që ika. Dhe nuk mund të thuash ai që ika se dash ka vendin. Unë doja shumë vendin. Ika, bëra një universitet. Besoj që ishte më i mirë se ç'mund kisha bërë këtu në vitet 90 dhe u ktheva. Dhe nuk jam nga ata që themi kush është patriot duhet të kthehet këtu. Jo më sa mirë që të kenë shqiptar të suksesshëm edhe në Angli, edhe në Amerikë, edhe në Kanada dhe Gjermani. Po zbrazet vendi nga shtresa e mesme dhe dakor, ky është problem. Po është problem pra, askush nuk e zbrazet, siç po zbrazet, siç thon politikanët ose analistët rumun, po zbrazet Rumania, siç po thon, po zbrazet Kroacia. Po pra po, po ti shikosh. Shif Eurostatin, shif Eurostatin dhe të shikosh se sa rumun, pse? Për sa kohë që rrogat në Angli kanë qenë dy herë më të larta mesatare se rrogat në Rumani, graviteti shkon ande. Jemi në kokë për sa kohë korrupsion më të lartë. Shikoj 2018-a. Ne mund këta ai të gjykojmë. Këtë ai të gjykojmë. Mund të them si e menaxhojmë këtë bashkëjë, këtë bashkëjë ime. 46 shërbime i jepen ke kioska, ku ti vetëm fut ID-n dhe s'ke nevojë të kontaktosh fare njëri, fare. Pse do rishë njëri për certifikat për të aplikuar për taksi? Merre te kioska, apliko, çoje, shko paguaj taksën. Se nuk dua sot sepse pastaj do na mërzitet Gori do thotë po e bëni fushat elektorale, edhe në bashki kam tjera shifra, kam tjera niveli shërbimesh, kam tjera gjëra. Pra, është ajo që patjetër janë gjitha më të larta se ç'kan qenë. Jo, janë më të larta mbledhjet, po jo investimet. Okej. Fëdi, nëse them njerëzit në terren e gjykatës. Do të shkojmë në qytet dhe rikthehemi pjesën e tretë të punës tonë rinë në News 24. Rikthehemi pas pak.